Hello Geeks, hej njerës, jam prap punë Jonka dhe ky është si gjithmonë Geek Room. Sot do të flasim si gjithmonë për të rejat më të fundit për sa i përket teknologjisë dhe më gjërë. Do t'ju sugjerojmë edhe teknologjitë e lira, do t'ju sugjerojmë edhe teknologjitë e reja që po dalin në Kickstarter apo gjithandej dhe si gjithmonë do të luajmë edhe PlayStation me tëftuar special. Tëftuarin po ja lëm pak surprizë dhe themi pak më vonë. Qëndroni me ne, mos u largoni se kemi goxha gjëra për të bërë sot. Ani të gjithë kemi smartphone, dhe të themi të drejtën, se cili smartphone ka specifika jo shumë të ndryshme nga njëri celular tek tjetri, dhe njëta gjë është pothuaj edhe tek smartwatchet. Blox quhet kompania e cila është në Kickstarter dhe kërkon financim, e cila ka marrë përsipër detyrën e madhe që të ndryshojë gjërat, pasi po punon për krijimin e një smartwatchi i cili do të jetë në përputhje totale me nevojat tuaja. Blox do të jetë smartwatchi i parë i cili do të funksionojë me module. Pjesa kryesore, po themi ekrani ku ju do të mund të navigoni me smartwatchin do të jetë pak a shumë e njëjtë gjë si gjithë smartwatchet e tjerë. Do të jetë pajisur me Bluetooth, Wi-Fi, GPS dhe gjitha specifikat e tjera. Ndërkohë që plagzat të cilat formojnë rripin e orës do të jenë lehtësisht të montueshme dhe të çmontueshme dhe secila do të ketë një funksion të veçantë, të cilat duke kombinuar sipas nevojave tuaja do krijojnë smartwatchin perfekt për ju. Deri tani ju mund të zgjidhni midis specifikave si extra battery, heart rate, adventure module, SIM card, fingerprint, programues me cilin ju mund të kontrolloni dritat e ambientit, domethënë të gjitha pajisjet audio dhe pse jo edhe televizorin. E bukura është që nuk është as pak racist, pra mund të përdoret qoftë me Apple, ashtu edhe me Android dhe ka mbështetjen e kompanisë super gigante Qualcomm. Përveç Qualcommit ka mbështetjen e plot 4300 individëve në Kickstarter dhe ka arritur një financim prej 546%. Tani sikundër ju premtova edhe në fillim të Geek Roomit, në çdo puntat mund të gjej një ofertë sa më konveniente për të gjithë ju. Dhe oferta e fundit është Monster Digital Flash Drives. Jan dy SSD. E para është 32 GB, e dyta është 64 GB dhe vin për një çmim super leverdishëm prej $25. Kanë ca gjëra, ca specifika shumë bukura. E para janë shumë të shpejta, pasi kanë një shpejtësi transmetimi datash prej 80 MB për sekond. USB-ja prej 32 GB ka një specifik shumë veçantë pasi mund të lidhet drejt për drejt me celularin tuaj Android. Ka një dizajn metalik, i cili mund të mbrojë shumë mirë nga goditjet dhe më gjërë. Janë sigurisht të komunikueshme qoftë me Windows ashtu edhe me Mac dhe janë të pajisura me një opsion për zgjidhjen e avancuar të problemeve, ndryshe i quajmë erroret, dhe për të ruajtur kështu sa më mirë sigurinë e të dhënave tuaja. Tani ka një problem super të vogël, janë pak fare pink. Për gocat besoj të jetë problem, por gjithsesi për ne çunat, besoj që duhet të përqendrohemi më shumë tek cilësia e objektit sesa tek ngjyra. Këtë ofertë mund ta gjeni sigurisht tek Android Authority Deals. Nxitoni se nuk besoj që të jetë e lirë për shumë gjatë. Nuk ka duan tirës që nuk ka provuar të paktën një herë që të lër duanin dhe kanë qenë të shumta mënyrat për ta lënë duanin. Dhe sigurisht që nuk mund të mungonte dhe smartphone-i. Të gjithë janë drejtuar smartphone-it në programe të ndryshme. Por zgjidhja vjen nga një kompani celularësh e cila quhet Jupiter dhe ka nxjerrë së fundmi smartphone-in i cili quhet VaporCade. Smartphone-i nuk ka ndonjë ndryshim të madh për sa i përket të specifikave krahasuar me të gjithë celularët e tjerë të kategorisë së tij. Por ka një ndryshim super të vogël. Ky mund të përdoret dhe si cigare elektronike. E di kshu ngela dhe unë kur e dëgjova, por kjo nga e vërtet. Celulari në brëndësi ka të gjithë specifikat sikundër tham, por në pjesën e sipërme të tij ka një pip. Ka një pip nga e cila del avulli i cigares elektronike. Celulari vjen si bashkëpunim i kompanisë së celularëve Jupiter dhe me krijuesin e cigares elektronike Herbert Gilbert. Është i pajisur me sistemin Android 4.4, KitKat dhe vjen 3G ose 4G. Përveç asaj pipës, ky mund vjen i shoqëruar dhe me një tub i cili e bën celularin tuaj, smartphone-in të duket jo vetëm si cigare elektronike, por të duket edhe si nargjile. Pra më pak fjalë, për vetëm $300 ose $400, ju mund të përdorni celularin tuaj siç i themi ne si pasha. Shpikja e dytë inteligjente, sa do të çuditshme që mund t'ingulloj, mua më pëlqen ta quaj Smart Kapuç. Smart kapuç është e thjeshtë fare, është një kufje
e cila është e qepur diku në anën e majt ose djathtë të një kapuçi dhe është me pak fjalë një kufje wireless e cila përveç se ju mban ngrohtë, ju mban edhe larg telave të bezdisshëm të smartphone-ve. Ka në brëndësi të ti ka tre butona super thjesht, pra po themi play pause, plus dhe minus. Mund të përdoret sigurisht përveç se për të dëgjuar muzikë nga smartphone-i juaj, mund të përdoret edhe për telefonata. Ka një bateri e cila mund të durojë diku deri në 60 orë në standby dhe 6 orë në përdorim të vazhdueshëm. Është unisex, është masë përshtatshme për të gjitha masat dhe është, nuk e di nëse mund ta themi, është lehtësisht e larshme. Domethënë, gjithashtu, kjo nuk e harruar. Gjithashtu vjen edhe me një palë doreza, të cilat mund t'i përdorni lehtësisht, me të cilat mund të përdorni lehtësisht edhe smartphone-in tuaj. Pra, në pak fjalë, sado i ftohtë që të jetë ky dimër, ju e keni gig zgjidhjen tuaj. Tani që mendoj, është edhe goxha trendi, dhe me qira fjale tek të qenurit trendi, duhet ju kujtoj rrjetet tona sociale. Ju mund t'a kontaktoni në Facebook, mund t'a gjeni sigurisht në Twitter, në YouTube dhe në Instagram, gjithmonë në emrin Med Albania. Sigurisht kemi edhe website-in ton med.al kur mund t'informoheni për të gjitha të reja të showbizit, por edhe më gjerë. Gjithsesi, klikoni në med.al njerë se ka goxha gjëra interesante për të lexuar. Windows u bë goxha kohë që po promovon gjithandej sistemin e tij më të fundit operativ Windows 10. Por me sa duket gjërat nuk po funksionojnë dhaj, sepse sipas numëruesit të sistemeve operative StatCounter, vetëm 4.9% të gjithë përdoruesve desktop kanë në kompjuterat e tyre sistemin Windows 10. Rekordin, vendin e parë mban sigurisht sistemi operativ Windows 7 me 1% e prej, domethënë 48% të gjithë përdoruesve kanë Windows 7. Ndaj Microsoft ka vendosur që t'i futet punës dhe për këtë kanë ndërmend që ta shkarkojë automatikisht Windows 10 në kompjuterin tuaj pa ju pyetur fare. Sigurisht do ju pyesë nëse doni ta instaloni apo jo. Po gjithsesi, edhe nëse ju do refuzoni ta instaloni, tabela do të rishfaqet pas 5 minutash apo ndoshta edhe më herët. Gjysma e të keqes është që do të vinë një opsion i cili do të quhet Windows Trial, i cili do të zgjatet për 31 ditë. Pra, nëse ju nuk do të jeni të kënaqur për 31 ditë në Windows 10-ën, do të keni mundësinë që të reinstaloni prapë sistemin tuaj të vjetër operativ. Sigurisht, ne duam t'ju rekujtojmë që ju të vizitoni website-in Vodafone.al për të informuar për të rejat më të fundit dhe për tarifat e Vodafone. Përshëndetje njerëz, siç e tham edhe në fillim, sot do luajmë PlayStation me të ftuarin ton special, i cila është Viola. Tada! Okej, Viola, çfarë do të bësh një bukur? Ciao. Ja, mirë. Mirë, sot kemi në fakt kishte kohë të mirë sot. Me dje? Domethënë moti për sot e morët vesh. Fleni mendjen. Sot në darke nuk e dim. Sot kemi gjithë veçantë, sot nuk do luajmë dot, sepse tash unë, okej, po e pranoj para gjithë, kisha frikë, kisha vërtet shumë frikë që të konkurroja kundër Violës, por gjithsesi do japim levën Violës, do luaj Viola, dhe unë do them një fjalë aty për dallë, çu do themi, do komentojmë. Viola, e gati? E mban mend herën e parë ti? Nuk e di, ka kaluar shumë kohë. Kjo është herë shumë kohë. Okej, pa humbur kohë fillojmë, hidhemi tek ndeshja dhe shohim pastaj ç'do bëjmë. Okej. Sa i lumtur ndihem që s'kam luajtur asnjë futboll. Iksim prap. Iksim prap. Do, tash do të them një kështu në fjalë, në për të mbajë ti burgazin. S'ka problem. Okej, jemi gati. Jemi gati, një femër në timon, s'ka problem, po ne jemi të sigurt. Ne jemi shumë të sigurt. Okej. Let's go. Go. Okej, shikom, më ndihja do të vjen jeshile si tash, ha? Vjen jeshile, kujdes, Rosbergu ta ka me të futur. Ka pasinat. Prisë, jeni mirë tu. O, piqe komu gazi, piqe komu gazi. Ta përplatë të. Mirë, s'ka ule. A, vash, vash, ecë drejt. Se të ndimojnë dhe qunat. Ja, shkonë, të regullojnë qunat. S'ka problem, s'ka problem. Ecim në Indjeta. Legena! E, kuptoj, nuk e din akome që kanë një gocë. Thellë vetës, Hamiltoni duhet ketë një gocë. Tik, tik, tik. Pujt, pujt, pujt. Me radh. Okej. Dhe jemi rikëthyre prapë. Jemi rikëthyre prapë. Gazi në fund. Gazi në fund. Aha. Okej. Më ndërën. Qa ndodhi? Nuk e di. Më përjashtuan? Okej. Kjo është përjashtimi më i shpejt në historinë e Formula 1-s. Hajde se e provojmë prapë, ja shpejt. Prit. Kështë për X-in. Okej, advance. Mirë. A, jebi. Më duke dhe fillojnë prapë në fillimi. Do bëjmë një loj tjetër. E një loj tjetër? Ska problem. Quick race, shtu për X-in. Australien? Hamiltonin prapë që deshe? Jesu jo që në dorë Rosbergun? Ja. Okej, vazhdojmë. Jepi. Ha. Nërkoj që Juli na e pëshu, na karikon dhe me muzikë? E ka vetë
PlayStation. Apo ka u e ka PlayStation-i. Ton dola un bjonde në këtë mes. Dola un bjonde në këtë mes, e kuptoni? Edhe me të live-me. Edhe me kish, po po po. Ha, jemi? Po presim. Po presim nga jetime. Formula 1 në këtë thaj ka unë. Nga jetime? Me këtë rënë. Nga së duken hiq? Nga Saranda? Apo nga Vlora? Nga Korça. Ti nga Korça? Ja. Njerës, dolem të dy patriota. Ti nga Korça? Shtype X-in dhe lere Korçën. Shtype X-in, ki mëndin aty? Shtypa pra. Se të najedhin gjyqë Hamiltoni. Prit, prit. Dhe njerë? Dhe njerë? Mbaj gazin, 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 gazin. Kur të fulesh nuk tesa hiqe. No, atje më pëlqen. Atje të pëlqen? Po. Atje të bësh lëmsh? Okej, jepi. Mirë, s'ka problem. Të paktën dy ftesa të kalojmë. Dhe? Okej, një. Dhe jemi akoma në vend parë. E kalojmë pak shumë njërë pali të jashtëqme. Se s'lejohet asë. Jo, s'bëhet. Okej? Kemi regula tona në këtu. Dhe tani jemi mirë. I që këmën nga gazin dhe këthe. Gati, jepi gas, jepi gas, jepi gas. Jemi mirë, okej? Okej. Këthe, këthe. Po të thesë dhe kapiteni, po mos e të gjo kapiteni, më të gjo mua. Qa të thotat? Nësumër, nësë ka problem. Po më shanë? Ja ka me mua, se ka me ty. Një një. Jepi. Opa, i që, mirë. Asë të ndimoj këshu këj kolegu që kisha anësh. Mërë, po e së mirë, ti mërë e dorën. Hape një rrugën. Ja mërë e dorën. Lëshojë një miqë, se... Edhe more penalti gjithësësi, nuk zë marrësh prapë për more një penalti, po gjithësësi ti jetë mirë. Mund të bishë kurtur? Po thyrë rekordin tënë, s'ka problem, po thyrë rekordin tënë, po zgjatë pak më shumë. Dhe ikone ku je? Opa, ha? Es drejt, po s'ka gjë futi allë. Po ti po thyrë me? S'ka problem. Mirë? Po s'di për vete, po hajde. Me basë të ta kalojëm të. Imagino që do bënd të Hamiltoni. Po më nga thash pjellimu, prandaj nuk pëlluaj, se kështë ka frikë. Ky Hamiltoni dhëna kështë edhër në gjyqë, po të thotë kështë e partë ashtë i përdojë. Mercedesi. Ose kështë për e përdojë të një imajin. E, këtu është të është jasë. Opa, mirë, s'ka gjë. E marë këtesën me... S'ka gjë, edhe një gjusë kartoni në duhet dhe ikëm. Edhe gjusëm kartoni në duhet. Ta marë të plotë? Disqualified. Punon mirë këmë duke. Dëgjoj një këngë dhe e provojmë prapë. Kam baru batë. Njemi gati shtypiksi. E kam shtyp? Ure, qa, e kanë mërët me të rezika. Jaktët, po shokëm jaktët. Po mirë s'ka gjokan një këmë modelet. Modelet, ishte një gjatë jemë të... Shtypiksin? Yeah! Shtypiksin? Shtyp. Shtype propiksin? Apo një. Njemi gati, ba shtypur gazin. Gazin në fund. Yes, great chance. Prap me Hamiltonin jemi po? Ja, ja. Por jemi në Monaco. Ta bukur duke në këtë datë shokë të kretë. Më shikon rrugën! Femër në timon. Nuk e dhja që më bëhe dhe ajo. Abu! Nuk e dhja. Ok, atë mbajmë, ku e kam ripin e sigurimit? Ku e kam ripin? Këtu që nga më qef? Regjia ripin. Qef që nga? Ripin e sigurimit. Pirelli, kalendari, Pirelli është mi bukur, e ke pa në njërë? Qështë Pirelli? Mëtë mbëllë sytë, janë ato modelet e Pirelli. Ja ta shkuj këshu në Google, ta shkuj që ta kemë. Mëtë shifit... Indjetër nga Pirelli, indjetër. Ti për të kalendari për shumë dhe ishë, bo një foto për të Pirelli? Pa. Vërdet? Pa. Ja ti shkuj, ti shkuj. Me lek o pa lek? Sigurisht e të paguen. No! Ska që se një, indjetër, s'ka problem. E bërën që i gradën, bravo ka trafik, s'ka problem, është dalin njëzit nga puna dhe qipa, ndaj dhe ka trafik o gjo ka trafik, s'ka problem. Jemi mirë, jemi në rrugë të drejtë, rëndësishmë që nejmi të farët, është gjiro e tre nejmi të farët, s'ka problem. Edhe gjusën kartonin a duhet dhe ika, unë duke se hëngrë, s'ka problem, ti vazhdo drejtë. Vazhdo drejtë, s'ka problem, nuk ka problem, Jola mos më mërzit. U s'kualifikove, po gjithës e s'ka problem. No! No! Ti e ke fajnë! Nuk përnon kjo! Turp të keni! S'ka problem. Turp! Kjo e ka fajnë. Kush, kjo Hamiltoni? Hamiltoni shkret. Êshtë bërë bjond të ani? Êshtë bërë bjond? Bjond! I qe! Toj dhe mashkull i vitit, po qënë ke kotë fara. Mbaroj dhe ndeshja, Viola. Mbaroj. Kotë sa ka fituar dhe merë ka shumë leky. Lewis Hamilton se shumë nga kotë vare. Më lojtë të letë dhe garat të leta që kam pa unë. Nuk e dim, po diçka jemi sigur. Viola shumë herë më mirë se Lewis Hamilton. Ishtë një dorë nga gjdo loj kompeticion i Formule 1 në të thash në ishtë një Violën se kjo është e vërteta. Viola, shumë falemderit që ishe pjesa jo. Të falemderit për zemërsisht. Jam shumë i lumë tur që hera jo të e parë. PlayStation ishte për mua. Edhe unë gjithë Gjithë mija zemër. Jepa!
Që kur teknologjia filloi të krijonte robotët, një pjesë e mirë e botës filloi të friksohej për sa i përket fundit të njerëzimit. Tani, rrezik apo jo, Yamaha para një javë nxori në web një video ku prezantonte motobotin e tij të quajtur Hell's Angel, i cili me një zë fëmijë thonte: "Unë u krijova të të parakaloj." Motoboti është krijuar, është një robot i cili është krijuar që të vozit me motor me një shpejtësi prej mbi 200 km në orë. Për momentin ka akoma nevojë për stabilizues sensor dhe për një telekomandues, por pritet që këto gjëra të rregullohen sa më shpejt. Yamaha ka deklaruar se me këtë hap ata po synojnë të krijojnë një linjë të re teknologjie, sigurisht dhe biznesi, e cila ka si synim që në një kohë të ardhme, shumë të afërt, motobotët të shërbejnë si ndihmësa për sa i përket vozitjes së motorave. Pra domethënë asistent inteligjent për jetën tonë. Tani duket si kërcënim, por qetësoni se nuk është. Të paktën jo tani, ose të paktën kështu thotë Yamaha. Geeks, ky ishte The Geek Room edhe për sot. Si gjithmonë unë duhet ju kujtoj që ju mund na kontaktoni në rrjetet tona sociale, në Facebook, në Twitter, në YouTube dhe në Instagram, gjithmonë në emrin Med Albania. Si gjithmonë kemi dhe websajtin ton med.al, ku mund informoheni për të rrjetet showbizit, po dhe më gjerë mund na shikoni edhe në live streamin. Sigurisht nuk mund të lini pa përmendur dhe sponsorin ton. Ju ftojmë që të shkoni në Vodafone.al për të informuar për të rrjetet dhe për tarifat e Vodafone.al. Unë jam Jonka, ky ishte Geek Room. Miropafshim. Më shpejt se më i shpejti me 4G+. Vodafone, power to you.